Aktoria turke habit me deklaratën 81 vjeçaria kam frikë nga vdekja, nuk e di pse. E njohur nga publiku për rolet e saj në seriale si Aksi Memnu dhe Muhtezem Yuzuil. Aktoria 81 vjeçare Nebahat Çehre rrëfeu në një program televiziv se nuk ka mundur të kapërcejë një frikë të madhe, vdekjen. Kam frikë nga vdekja, nuk e di pse, por nuk mund ta kapërcejë këtë frikë. As nuk mund t'i vizitoj varrezat, është shprehur ajo. Pavarësisht kësaj frike, Nebahat Çehre ka menduar për të ardhmen dhe ka përgatitur testamentin e saj rreth 10 vjet më parë, duke siguruar që të mos lër askënd në vështirësi pas largimit të saj. Çehre është një nga figurat më të respektuara dhe më të dashura të kinemas turke.